Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi bashk në edicionin qendror të lajmeve në ekranin e kanalit 7, ndër të tjera do të ndiqni. Kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë në Himar, Fredi Beleri, mbetet në burg. Çështja i kalon spakut, pritet rivlerësimi i masës së sigurisë. Policia e Shkodrës arreston tre zyrtar të bashkisë, por shpërndanin ushqime për qytetarët në këmbim të votës, akuzohen për korrupsion në zgjedhja. Afro 7.000 fermeri kanë marrë kartat e naftës, problem mbetet ende verifikimi i kushteve në terren si dhe fondet që duhet jenë më të larta. Shtetet e Bashkuara të Amerikës përsërisin ultimatumin për asociacionin i shërbej normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Vjojmë të njemi më gjersisht me lajmet për ditën e sotme. Gjykata e Vlorës ka lënë në burg kandidatin e koalicionit Bashk Fitojmë për bashkinë e Himarës, Fredi Beleri. Arrestimi i tij në flagrancë për korrupsion aktiv në zgjedhje është cilësuar i lishëm, por tashmë çështja i ka kaluar spakut dhe gjykatës së posaçme që duhet të bëjnë vlerësimin e masës së sigurisë. Kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë për bashkinë e Himarës, Fredi Beleri, do të qëndrojë në burg. Gjykata e Vlorës, në një seancë ku mori pjesë edhe ambasadorja e Greqisë në Shqipëri, Konstantina Kamici, ka vlerësuar si të lishëm arrestimin e tij duke vendosur si mas sigurie arrestin me burg. Nuk u provua në asnjë moment, në ato që referoi prokurori, në asnjë moment nuk u provua as ekzistenca e listave, as ekzistenca ishte duke dal jashtë lokalit edhe mënyra e rëmbimit të tij që u provoj se aty konsistonte rëmbimi që të gjendin e gjë në flagrancë, nuk ju gjetë asgjë, u provoj që s'u gjetë asgjë. Kandidati koalicionit Bashk Fitojmë për bashkinë e Himarës u arrestua një ditë më parë me akuzën e blerjes së votave. Për shkak se korrupsioni zgjedhor është vepër që hetohet nga SPAK, dosja e tij do t'i kaloj për kompetencë prokurorisë së posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Ndërkohë, po sot, gjykata ka lënë në të njëjtën mas sigurie edhe Pandeli Kokoveshin, edhe ky e akuzuar për bashkëpunim me Belerin dhe ka premtuar para për blerjen e votave. Edhe Departamenti Amerikan i Shtetit ka reaguar për arrestimin e kandidatit të koalicionit Bashk Fitojmë për bashkinë e Himarës, Fredi Beleri. I pyetur nga mediat greke, Dash ka kërkuar nga autoritetet të zbatojnë të gjitha ligjet në mënyrë të drejtë dhe të barabartë. Departamenti i Shtetit ka kërkuar gjithashtu që autoritetet dhe partitë politike të sigurojnë që votuesit të mund të ushtrojnë të drejtën e tyre me votë. Tre punonjës të bashkisë Shkodër janë arrestuar nga policia pasi janë kapur duke transportuar ushqime në këmbim të votës. Ndalimi i tyre u bën unazën e qytetit, teksa në një furgon kishin 50 pako me ushqime që po i shpërndanin tek qytetarët. Në pranga kanë rënë Ergys Ivziku, 31 vjeç, drejtori i drejtorisë ekonomike arsimore, Petri Dyli, 49 vjeç me detyrë teknik i shërbimeve në drejtorinë ekonomike arsimore. Po ashtu është arrestuar edhe Mhill Vola, 63 vjeç me detyrë specialisti financës në drejtorinë ekonomike arsimore. Porosia e pakove ushqimore ishte bërë nga drejtori i ujësjellësit i cili është shpallur në kërkim nga policia. Ata akuzohen për veprën penale korrupsion aktiv në zgjedhje. Shqipëria është në heshtje zgjedhore, ndërsa këtë të diel qytetarët do të shprehin vullnetin për drejtuesit e pushtetit vendor. Komisioneri shtetëror Ilirian Celibashi ka bërë apel që zgjedhësit të bëjnë kujdes me dokumentacionin kur të shkojnë për të votuar. Ai ka kërkuar nga institucionet ligjzbatuese që të hetojnë krimet zgjedhore. Të dielën qytetarët janë thirrur për të zgjedhur kryebashkiakët dhe këshillat e rinj bashkiak. Në garën për pushtetin vendor janë 38 parti dhe 2 koalicione me 144 kandidat për karriken e të parit të qytetit dhe 23.907 për qeveritë vendore. Thirrja për zgjedhësit nga komisioneri Ilirian Celibashi që udhëheq procesin zgjedhor është të kontrollojnë vendodhjen e qendrës së tyre të votimit. Këtë mund ta bëjnë nëpërmjet aplikacionit të ri të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, nëpërmjet portalit i Albania. Njëkohësisht të verifikojnë edhe dokumentet e identifikimit, edhe në rastin kur ky dokument identifikimi ju ka skaduar afati vlefshmërisë, pasi vlefshmëria e dokumentit të identifikimit të letër njoftimit është zgjatur deri në fund të muajit maj.
ndërsa partitë politike në garë janë në heshtje elektorale për një proces në kufi të qytetësisë, vetë përmbajtja është ajo që dëshirohet. Partitë politike kanë njerëzit e tyre në komisionet e qendrave të votimit dhe në komisionet zonale të administrimit zgjedhor, në grupet e numërimit, do të thotë që kanë një përgjegjësi raport me mirë administrimin e procesit zgjedhor dhe është e rëndësishme që ta ushtrojnë këtë përgjegjësi në mënyrë korrekte, të ndershme, pa parë interesat e tyre politike, pa i vendosur antarët e këtyre komisioneve apo këtë pjesë të administratës zgjedhore në presionin e interesave të tyre politike. Urojmë që ta bëjnë. Nga Ilirian Celibashi kërkohet që votuesit e Kamzës, Vorës dhe Elbasanit të shfrytëzojnë orët e fundit për të mësuar përdorimin e pajisjes elektronike të votimit. Të ndjekin dhe të konsultojnë rrjetet sociale të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, faqen e internetit të KQZ-s, po ashtu dhe aplikacionin KQZ. Për të parë se si janë procedurat e votimit elektronik. Shetësia e votës së tyre nëpërmjet pajisjeve të elektronike të identifikimit është të votimit është e garantuar 100%. Edhe kjo fushatë elektorale u shenjua nga incidentet e kallëzime për shitblerje votash. Për të mos cënuar zgjedhjet nga ngjarje të tilla, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kërkoi nga organet ligjzbatuese më të mirën në funksionimin e tyre deri në mbylljet të procesit të votimit dhe atit të numërimit. Për të komunikuar sipas rastit, çështjet të cilat meritojnë që të adresojnë shpejt me qëllim që të sigurohet integriteti i procesit zgjedhor maksimalisht. Megjithë të dhënën që në Shqipëri pjesëmarrja në zgjedhje cilësohet e kënaqshme, apeli për sa më shumë qytetarë në kutitë e votimit nuk është asnjëherë i tepërt. Është ushtrim demokracie pjesëmarrja në votim, por kështu është. Po as nga KQZ është vendosur që në ato qendra të votimit ku do të ketë mungesë të operatorëve, për administrimin e pajisjeve të identifikimit elektronik, identifikimi i zgjedhësve do të bëhet me listën e zakonshme në letër. Disa turistë të huaj kanë humbur jetën gjatë eksplorimit të Alpeve dhe rastimi i fundit ishte ai pak ditëve më parë. Drejtuesit e Federatës së Alpinizmit thonë se shkaqet janë mungesa e sinjalistikës dhe guidave profesionale. Lugina e Valbonës është një nga atraksionet kryesore turistike të vendit ton, por vetëm pak ditë më parë dy turiste të huaja, një belge dhe një franceze, humbën jetën në shtegun Valbon Theth. Turistët ishin pjesë e një grupi prej 4 personash që po eksploronin Alpet. Grupi dyshohet se ka ngatruar rrugën dhe si pasoj, dy prej tyre kanë rënë në humner. Presidenti Federatës Alpinizmit Artur Guni shpret se këto situata vijnë nga mosnjohja e terrenit nga turistët dhe mos shoqërimi nga një guid vendase. Huajt ndjekin thjesht një aplikacion të cili mund ta kesh shkarkuar një miku i tyre, apo thjesht e gjen në internet ku mund ta kem mbarkuar dhe unë këtë shteg, këtë aplikacion, por që në fakt ai mund të ndryshojë nga sinanstin. Sepse marrim rastin e fundit, ka tjetër shteg për dimër dhe tjetër ka për verë. Guni thot se shumë shpejt Federata e Alpinizmit dhe Ministria e Kulturës do të vinë me një projekt të përbashkët që do të bëjë të mundur sinjalistikën e munguar në të gjithë vendin. Kemi kërkuar që Federata Shqiptare e Alpinizmit të administrojë si mirëmbajtje, si dhe në shënjim pjesën e shtigjeve në gjithë territorin e Shqipërisë. Federata e Alpinizmit po punon edhe për ngritjen e një ekipi kërkim shpëtimi së bashku me emergjencat civile, duke marrë eksperiencë nga Kosova që e ka tashmë një të tillë. Fluksi i pasagjerëve në aeroporte këtë vit pritet të jetë i lartë dhe po ashtu vonesat e fluturimeve. Ekspertët sugjerojnë që udhëtarët të ruajnë çdo faturë me qëllim që të mos humbasin kompensimin nga kompanitë ajrore. Edhe në këtë sezon veror, vonesat në tregun e fluturimeve duket se do të jenë të pashmangshme në të gjithë Europën. Fluksi i lartë i fluturimeve gjatë sezonit, i cili jo gjithmonë arrin të menaxhohet pa vonesa nga kompanitë ajrore, bashkë me grevat e paralajmëruara në disa aeroporte në Europë, janë sinjale që oraret e fluturimeve do të jenë të diskutueshme. Këtë vit, madje ka filluar që në mars, Franca të ketë shumë probleme me grevat, me stafet aeroportuale, gjë që afekton direkt pasagjerët dhe kompanitë ajrore në financat e tyre në operimin e tyre duke e bërë më të vështirë dhe operimin dhe fluturimin e pasagjerëve. Por dhe Gjermania, disa aeroporti si Hamburgu, Berlini, Düsseldorfi dhe Kölni kanë pasur problematika të tilla dhe fluturimet janë anulluar. Për të gjithë pasagjerët që ende nuk i din rregullat, për vonesat që vijnë nga aeroporti, ata nuk kanë mundësi të kompensohen për kohën e humbur. Pasagjerët duhet të kenë parasysh që kur ka anullime për shkak të grevave, ata nuk kanë të drejtë kompensimi financiar,
por kanë të drejtë mbulimit e shpenzimeve. Pra, një fluturim që i anullohet, ata kanë të drejtë të zgjedhin një datë tjetër, një destinacion të përafërt, në rast se nuk kanë ku të kthehen direkt në shtëpi, mund të paguajnë një hotel, të konsumojnë ushqime dhe pije, dhe normalisht kompania, dhe pse nuk është faji i saj, është e detyruar të mbulojë këto shpenzime për përkujdesin e pasagerëve. Por kompensimi 250, 400 apo 600 euro, që është për kohën e humbur, nuk është obligative nga kompania për të paguar, pasi normalisht nuk ka qenë faji i tyre për problemin. Por sfidë më vete do të jetë edhe menaxhimi i fluturimeve nga aeroporti ndërkombëtar Nën Tereza për shkak të numrit të lartë të pasagerëve që pritet të regjistrohen gjatë këtij viti. Pritet të ketë shumë, sidomos në aeroportin e Tiranës, pasi dhe pse terminali është zgjeruar, quhem përsëri një aeroport i vogël, vetëm një kompani ajrore pritet të bazojë 11 avion të mdhënj me kapacitet shumë të lartë pasagerësh dhe me rotacione shumë të shumta, plus kompanitë e tjera skedul, plus kompani charter që shtohen, dhe aeroporti i Vlorës nuk është ende gati që ato të zbresin në Vlorë për të sill turistët që të bëjnë pushime plazhi. Ndaj edhe ky vit pritet me shumë ngarkesë. Ekspertët sugjerojnë që pasagerët të ruajnë faturat për çdo shpenzim ekstra që kryejnë, teksa fluturimi i tyre është në vonesë mbi 3 orë në mënyrë që ta aplikojnë për kompensim financiar. Pas pandemisë, industria e turizmit po një rritje të vrullshme, ndërsa tregu i fluturimeve nuk po i përgjigjet kësaj kërkese për shkak të ristrukturimeve që bën kompanitë ajrore gjatë vitit 2020, ku shënuan dhe humbjet më të mëdha financiare. Pika turistike e Drilonit në Pogradec është gati të presë turistët dhe vizitorët, pas rekonstruksionit është vendosur që të ndalohet hyrja e automjeteve në park. Pas rekonstruksionit, më shumë se 50% e thënë ndryshe, Drilonit tradicional do të rikthehet për vizitorët, vendas dhe të huaj. Nën kryetari bashkisë Pogradec, Paskalino Ziko, thot se aktualisht po punohet në elementet e fundit për të krijuar mundësi turistike vendas dhe të huaj të vizitojnë parkun e njohur, ndërkohë që edhe operatorit turistik të kenë mundësi për të punuar normalisht. Synimi jonë është përpara zhvillimit të zonës turistike, pjesa e Drilonit tradicional, po themi, të jetë e përfunduar dhe e aksesueshme për vizitor. Ndërkohë punimet do vazhdojnë në pjesët e tjera të Drilonit, pra drejt burimeve të Gurasit, pra të, siç kemi theksuar edhe më përpara, projekti parashikon tre fishimin e sipërfaqes së parkut ekzistues të Drilonit. Këta të fundit thonë se Driloni ka humbur egërsi natyrore, por ka fituar elemente tjerë, të cilët do të tërheqin vëmendjen e turistave vendas dhe të huaj. Nuk mund të thuash që ka qenë ai Driloni 100% që ne e mbajmë mend, do të thënë me ato urat karakteristike, me atë bregun karakteristik. Tash do jetë tjetër gjë, por shpresojmë që do jetë më i mirë. Jo ai Driloni që ne mbajmë mend. Se punimet kanë qenë jashtëzakonisht të mëdha, makineri të rënda, punime, dhëra, do të thënë kanë qenë jashtëzakonisht një punë shumë e madhe. Por fundjavat që ishte gjëja kryesore, domethënë për ne, fundjavat kanë qenë normalisht si fundjavat e tjera, nuk është se ka patur ndonjë rënje shumë të madhe. Parku i Drilonit është një nga pasuritë më të mëdha natyrore të Tushemishtit, park të cilin çdo vit e vizitojnë me mira turistë vendas dhe të huaj për bukurinë që të ofron, mikpritjen dhe gatimet tradicionale të zonës. Pas rekonstruksionit financuar nga fondi amerikan për zhvillim, një shumë prej 5 milion dollar, në park nuk do të lejohen më lëvizjet e mjeteve, ndërkohë që do të shtohen sipërfaqet e gjelbërta. Ministria e Bujqësisë bëri të ditur se afro 7000 fermeri kanë marrë tashmë kartat e naftës. Problem mbetet ende verifikimi i kushteve në terren, si dhe fondet që duhet të jenë më të larta. Gati 7000 fermer kanë marrë kartën e naftës deri tani. Kontrolli për rreth 25000 fermerët e tjerë aplikues vijon për të parë nëse plotësojnë kushtin për të pasur një hektar tokë. Ka nisur shpëndarja e masave mbështetëse për fermerët, sidomos për naftën, sepse është një proces më i thjeshtë, sepse pas përfundimit të dosjes dhe verifikimit të dokumentacionit, pjesa tjetër është verifikimi që bëhet në terren, se ti unë mund të deklaroj që kam një hektar, por nuk e kam një hektar, dhe ai nuk e përfiton me masën e shpërblimit, përkundrazi dhe penalizohet për një periudhë 3-vjeçare. Por edhe këtë vit duket se do të vazhdoj problemi që jo të gjithë fermerët aplikues, edhe pse i plotësojnë kushtet, do të përfitojnë nga fondet e Ministrisë së Bujqësisë. Ka dhe një problem tjetër i cili do të jetë masa e mbështetjes dhe të paratë që janë në dispozicion për skemën e naftës. Mendoj që qeveria do të realikojë fonde gjatë gjithë vitit dhe numri përfituesve do të arrijë në shifrat që të kënaqshme për ta që do të mundsoj ndoshta dhe rimbursimin e përgjithshëm, ndryshe nga blektoria, që gjithë aplikantët që janë drejtuar skemës së blektorisë, ata që plotësojnë kushtet, do të përfitojnë gjithë. Puna vijon për të dhënë mbështetjen edhe për blektorët dhe bletarët,
ku deri tani janë përpunuar 80% e dosjeve të aplikimeve dhe janë kryer 2000 kontrole në teren. Shtetet e Bashkuara kërkojnë themelimin sa më parë të asociacionit. Zyrtarja amerikane Samantha Power gjatë qëndrimit në Kosovë ka përsëritur se funksionimi i bashkësisë së komunave serbe i shërben normalizimit të marrëdhënieve Prishtinë-Beograd. Administratorja Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar Samantha Power në ditën e tretë të vizitës së saj në Kosovë u takua me presidentin Vjosa Osmani. Pas takimit, Power inkurajoi Kosovën dhe Serbinë që të intensifikojnë përpjekjet për përshpejtimin e rrugës drejt normalizimit të raporteve. Biseduam për përparimin e normalizimit të raporteve me Serbinë. Kompleksitetin e këtij procesi të gjithë kanë parasysh. Themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe do të ndihmojë po ashtu në normalizimin e raporteve dhe zhvillimin ekonomik. Power tha se dialogu që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara është rruga e duhur që duhet të ndjekin të dyja shtetet. Ndërsa presidenti Osmani falenderoi zyrtarin amerikane për kontributin dhe mbështetjen ndaj Kosovës. Republika Kosovës tashmë është një dritë shpresë dhe një burim stabiliteti në një kohë kur orekset për destabilitet, për tensione, për konflikt janë gjithnjë në rritje në kontinentin tonë. Të hënën e 15 majit pritet të zhvillohet takimi i radhës me krye negociatorëve të Prishtinës dhe Beogradit, ku do të diskutohen hapat e ardhshëm në kuadër të normalizimit të marrëdhënieve. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Bashk ndajemi këtu, miru pafshim.